furnizim të drejtave që ligji më nje dhe na nje bashkë me mbrojtjen time. Kemi bërë njojen me dosjen. Ju e dini që dosja është 700 fashikuj. Unë dhe avokati sot bashkarisht arritëm të shofim 15 fashikuj t'il. Dosja është voluminoze, por ligji lejon vetëm 10 ditë për këtë proces. Në vazhdim po të drejtave që kemi, kemi paraqitur memot, siç thash para 10 ditësh. Kemi bërë kërkesa për veprime shtesë hetimore që nuk janë të pakta dhe gjithashtu po në përshfrytëzim të drejtave kemi bërë kërkesë që unë të jap deklarimet e mia dhe të pyetem përsëri nga rrethuesit. Dini, unë kam pajtuar një avokat dhe deri në përfundim të gjyqit, të gjithë shpenzimet e mbrojtjes time i përballon studio avokatisë dhe pastaj në fund bën edhe faturat për mua. Tarifat janë publike, në këtë rast janë jo të vogla. Praktikisht se cili prej nesh ne jemi 9 veta në këtë proces, për të marrë vetëm një USB apo një hard disk ku janë të skanuar gjithë faqet, se cili prej nesh duhet të paguaj 10 milion lek.